Nisma e numrit 2 të Partisë Socialiste Auland Balla, po një rezolut kundër ndërhyrjeve ruse në zgjedhjet shqiptare, ka hasur kritikën e parë të fortë nga brenda vetë Partisë Socialiste. Ish-ministri i jashtëm Ditmir Bushati rështoi një sër kritikash kundër rezolutës, duke refuzuar ta votojë draftin. Kam dëgjuar dhe diskutimet e brendshme edhe këtu në Shqipëri, të cilat argumentojnë që Shqipëria është imune ndaj dezinformimit rus. Në fakt, është një argument pa bazë, përsa kohë Shqipëria dhe shqiptarët kudo në rajon në bazë të narrativës ruse janë objekt i saj. Mos ta fusim veten në turbull, në ujëra të turbullta që nuk e ka futur asnjë parlament. Nuk ka një rezolutë të parlamenteve demokratike në Shqipëri mbas 90-s që të jetë marrë me emra shtetësh. Koha kur ne i shpallnim luftë shteteve të ndryshme ka përfunduar në 8 vjetor 1990-s. Kjo është gjë e parë. Gjëja e dytë është, supozojmë që ne jemi përballë një rreziku dhe një kërcënimi. Tani un kam një pyetje që është retorike, në fakt derisa pyetjeve konkrete që bëra nuk ju dha përgjigje kush. Në rast se ne jemi përballë këtij kërcënimi që nuk e identifikohet nga ndot një mal me dokumente që janë në bankën e të dhënave të sigurisë kombëtare të këtij vendi. I shefi i diplomacisë shqiptare ka kritikuar formën dhe thelbin e rezolutës, duke ngritur disa pyetje. E pare nëse ky dokument është në përputhje me strategjinë e sigurisë kombëtare, e a ka një informacion nga qeveria për këtë çështje? Nga ana tjetër, Bushati ka vënë dukje se rezoluta nuk ka referencë tek NATO, aleanca ku Shqipëria është antare. Ne kemi nevojë, as nuk po bëj propagandë, më duroni se e kam të nevojshmit t'ju them, edhe në funksion të arritjeve që ka ky vend, se është vend antar i NATO-s, nuk është vend Dordolecku. Po ju them edhe herë tjetër, është vend antar i NATO-s këtu. Patjetër. Edhe ju 2 vite keni bërë për televizor nga Ministria e Mbrojtjes ku ishin bulevard atje te Shkolla Bashkuar, se është vend antar i NATO-s. Sepse kishte një infrastrukturë aty digjitale që e certifikon dikush tjetër. Dhe nuk mund diskutojmë në një rezolutë për sigurinë kibernetike, për dezinformacionin njërën tjetër pa pas konceptin e NATO-s. Në qoftë se ju doni ta bëni, bëjeni. Në qoftë se juve ju duken se po ju bezdis me këto gjëra që po ju them, bëjeni gjithë. Në qoftë se ky është halli. Bëjeni, por unë po ju them që ne na duhet një qasje kombëtare për këtë proces. Bushati dhe shefi i grupit kanë replikuar edhe në lidhje me liderin e opozitës. Kjo draft rezolutë është e vonuar. Në momentin që u bë publik që një parti politike e dyta për ngjarësia në Shqipëri vendoset nën akuzë kryetari i saj për financime të dyshimta ruse, pa dyshim që kuvendi i Shqipërisë duhet ndërmarrë hapat e nevojshme. Lulzim Basha për mua s'ekziston fare për këtë çështje, edhe 10 palëzjedhjet kemi, Lulzim Bashën jam i bindur që ne do ta mundim ballafaqim elektoral. Por më intereson që ne mos të futemi në këtë banalitet. Por pavarësisht kritikave të ish-ministrit të jashtëm Ditmir Bushati, majoranca duket e vendosur të ecë para me rezolutën kundër ndërhyrjes ruse në zgjedhjet shqiptare.